Zoti Pashka, përshëndetje. Përshëndetje, ju përshëndetje gjithë nga Shkodra. Përshëndetje, gëzuar festën. Besimtarët kremtojnë një fest që për ta simbolizon fitoren e të mirës mbi të keqen. Cili është mesazhi juaj në këtë ditë e rëndësishme? Jo vetëm për katolikët, por duhet thënë për të gjithë besimtarët. Do thoja që festa Pashkë në fakt jo vetëm për ne të krishtantë katolik, por për të gjithë. Është më shumë se sa një fitore mbi të keqen, e të mirës mbi të keqen, por përkundrazi është fitoria e jetës mbi vdekjen. Sot kremtojmë, kujtojmë dhe festojmë ringjalljen e Krishtit. Që nga ky moment dhe me këtë fest, njeriu nuk është më peng i vdekjes dhe njeriu futet në një horizont tjetër që është i jetës dhe ringjalljes. Prandaj nga ky moment tashmë çdo i krishtan, çdo njeriu duke marrë spuntën nga kjo fest ndihet i privilegjuar sepse vetë Zoti e zgjedh që ta lartësojë në dinjitetin hyjnor. Prandaj duke pasur parasysh se sot jeta triumfon mbi vdekjen, urimi e mesazhi im është në mënyrë veçantë për të gjithë katolikë shqiptarë që kremtojnë dhe festojnë këtë Pashkë, por dhe jo vetëm. Kam dëshirë të uroj edhe besimtarët dhe vëllezërit tanë ortodoks që një javë më vonë festojnë festën e Pashkëve, që vërtet jeta e cila është e thirrur të triumfojë gjithmonë mbi vdekjen, të na nxjesh që të jemi njerëz të dashurisë dhe praktikimit të asaj dashurie që vetë Krishti na ka porosit. Më shumë se asgjë tjetër, shoqëria jonë ka nevojë për praktikimin e kësaj dashurie, duke filluar jo vetëm nga të krishterët, por të gjithë ato që janë të thirrur me jetuar këtë shoqëri. Ju bëj urimet, ju përshëndet nga Shkodra, e cili është për shumë motive dhe epicentra e festimeve të Pashkëve për vetë faktin sepse këtu Pashka është festu historikisht, edhe në të momente, në të kohë, ku Zoti ishte ndaluar me ligjë. Por këtu të krishtantë e katolikë janë privilegjuar, sepse nuk festojnë vetëm, festojnë bashkë edhe me vëllezërit tanë muslimanë të cilët edhe nga ana tyre janë duke bërë agjërimin e Ramazanit. Kështu që i gjithë ky mozaik i pasur religjioz të jetë një urim dhe një angazhim më tepër që të jemi vërtet ndërtues të një shoqërie të dashurisë e cila shëron mjekon çdo plagë në cilën gjendet shoqëria jonë. Po, Zoti Pashkja, siç e thatë edhe ju, në fakt triumfi i jetës mbi vdekjen. Nëse do të kthehemi pas, ka qenë një vit i vështirë për të gjithë shqiptarët, por gjithashtu edhe për të gjithë botën, luftra, tërmete. Si duhet ta shikojmë të ardhmen? Në fakt, vetë fjala Pashkë i referatu se do të thotë kalim, vjen nga hebraisht dhe vjetë që do të thotë pesa. Pikrisht, Pashka më shumë se kur gjatë tjetër, më shumë se asë një fest tjetër, më shumë se asë një moment tjetër, është një moment ku të gjithë duhet ngrihemi dhe duhet marrim frymëzimin për të kalu nga gjitha këto situatat, luftës kryesisht duke referu faktit duke ahimës, pandemisë që duke dal nga dal, falë Zotit po lem pas, po dhe shumë plagëve tjera që nëllët edhe kryesisht shoqëria shqiptarëve. I referom kryesisht të shpopullimit masiv që fatkeqësisht është duke prek shoqërinë tonë dhe në fakt pikrisht tek Pashka, tek Krishti ringjallur, tek kjo jetë që triumfon mbi vdekjen duhet buroj forca edhe kurajoja për të kalu një situatë të re, pse jo dhe një jetë të re që i paraprin një angazhimi dhe impenjimit përditshëm për të ndërtuar një shoqëri dhe një njerëzim sa më të mirë edhe me të ri. Po, Zoti Pashka, kënaqësi që të pata në këtë intervistë në Euronews Albania. Të uroj edhe një herë gëzuar Pashkë. Kënaqësi edhe për shëndet Pashkëve gjithë dhe përshëndetje nga Shkodra.